Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ja ku takuam sërish në këtë vit të ri 2021, qoftë ky vit i ri, një vit i mbar, dhe të lëm pas vuajtjet e vitit që kalojnë. Fillojmë me edicionin ton informativ. Ted Cruz, 10 senatorë të tjerë të GOP-s bashkohen Donald Trump në përpjekjet për të përmbysur sjelljet. Një numër në rritje ligjvënëse republikan, po i bashkohen përpjekjeve të jashtëzakonshme me presidentin Donald Trump për të përmbysur rezultatin zgjedhor, duke u zotuar të refuzojnë rezultatet, ku kongresit të mblidhet javën e ardhshme për të numëruar votat e kolegjit zgjedhor dhe për të vërtetuar fitoren e presidentit të zgjedhur Joe Biden. Senatori Ted Cruz i Texasit të shtunën njoftoi një koalicion për 11 senatorësh, të cilët janë regjistruar në përpjekjen e presidentit Trump për të përmbysur vullnetin e votuesve amerikan apo zgjedhjet e parregullta siç i quan ai. Një rekord për 3 milion vota që është hedhur në procesin e hershëm të votimeve për dy garat për senatin në shtetin e Georgjas, të cilët rezultuan me 3-2 në balotazha, do të jenë përcaktuese se cila parti do kontrolloj senatin. Shifrat e pjesë marrjes të përpiluar nga projekti amerikan i zgjedhjeve të Universitetit të Floridës tregon një interesim të madh të votuesve për zgjedhjet e datës 5 janar. Këto gara vendosen përballë senatorët republikanët detyrë David Perdue dhe Kelly Loeffler kundër sfiduesve demokrat të majt John Ossoff dhe Rafael Varno. Nëse republikanët fitojnë njërën, a ose dhe dy a këto vende, ata do vazhdojnë të ruajnë shumicën, ndonë se të pakët në senat duke mundësuar atyre të blokojnë agjendën e presidentit demokrat Joe Biden, i cili pritet të betohet në 20 janar. Nëse demokratët fitojnë të dyja vende, dhoma do ndalë 50-50 duke në rëndësi votës së nën presidencës së zgjedhur Kamala Harris, e cila është përcaktuese në rastet një votimi 50-50 në Senat. Mbi 3 milion votat e parakoshme përbëjnë 38.8% të gjithë votuesve të regjistruar në këtë shtet, sipas projektit të zgjedhjeve. Zyrtarët lokal pra mund të japin rezultatet e pjesëmarrjes në votime dhe jo të përfundimtare të përcaktimit të sjedhjeve nëse nuk është votuar në mënyrë të drejtë për drejtë në votimet e 5 janarit. Vandalizohen shtëpitë e udhëheqësve republikanë dhe demokratë. Mediat amerikane thanë se vandalët që injestruan shtëpitë e udhëheqësit republikanë të senatit Mitch McConnell dhe kryetares demokrate e dhomës përfaqësuese Nancy Pelosi. Ku janë paratë e mia dhe miq pobre të varfit ishte shkruar në derën në drejtarën e shtëpisë së zotit McConnell në Louisville të Kentucky. Media lokale raportoi se një kokderi dhe gjak i rrem ishin lënë para shtëpisë së zonjës Pelosi në San Francisco më 2 janar. Shtëpi do vunë në shenjestër pas debatit mbi një ndihmë që përballet me COVID-19. Një paketë ndihmash për 900 miliard dollarësh u miratuan në fund të prakt të Krishtlindjes shkodhoma e përfaqësuese e udhëhequr nga demokratët miratoi një rritje të ndihmës nga 602 mijë dollar, por senati udhëhequr nga republikanët u miratoi rritje me gjithë thirrjet e fuqishme të bëra nga presidenti Donald Trump. Zoti McConnell quajti mbi shkrimet një zëmërim radikal dhe shtoi se vandalizmi dhe politika e frikës nuk kanë vend në shoqërinë tonë. Kina akuzohet për komplot ndaj trupave amerikane në Afganistan. Raportet e medias thonë se presidenti amerikan Donald Trump kohët e fundit mori informacion të pak konfirmuar nga agjencitë e zbulimit që tregon se Kina u ofroi para disa aktorëve jo shtetëror në Afganistan për sëmuar ushtarët amerikan. Një zyrtar i lartë i administratës Trump të njëjtën konfirmoi detajet e inteligjencës të deklasifikuar botuar në faqen e internetit Axios një ditë më parë. Zyrtari foli në kushte anonimiteti, informacioni sekret u përfshi në raportin që u dha presidentit më 17 vjetor dhe Trump u informua personalisht për këtë çështje me kryesulltarin e sigurisë kombëtare Robert O'Brien, sipas agjencisë së lajmeve Axios. Zyrtarët amerikan thuhet se propunojnë për zbatuar zbulimet e inteligjencës, të cilat ka të ngjarë të rrisin tensionet midis Washingtonit dhe Pekinit. Nuk është asgjë tjetër përveç një lajmi rrem që synon një llos Kinën, ka thënë zëdhënës i Ministrisë së Jashtme kineze Wang Wenbin, ndërsa të njëjtën ndërsa u përgjigj pretendimeve të Shteteve të Bashkuara në konferencën e tij të rregullt për shtyp. Ai tha se akuzat kishin qëllim të dëmtonin imazhin e Kinës dhe të dëmtonin marrëdhëniet mes dy vendeve. Një variant i ri i virusit edhe në Shtetet e Bashkuara, varianti i ri koronavirusit që u zbulua së fundmi në Britani është diktuar tani edhe në Kaliforni, ku shumë spitale janë të mbirë ngarkuara me pacientët me COVID-19. Ky zbulim pason dokumentimin e rastit të parë të njohur në Shtetet e Bashkuara të llojit të ri të virusit në shtetin e Coloradës. Gubernatori i Kalifornisë Gavin Newsom bëri një njoftim pa dëshiruar
të mërkurën gjatë një bisedën në internet me Dr. Anthony Fauci, eksperti më i lartë i sëmundjeve infektive të Amerikës. Në informuan se varianti i ri, ky lloj i ri që është identifikuar më parë në Britani në disa pjesë të tjera të globit, është identifikuar edhe në Colorado, identifikuar tashmë edhe në Kalifornin jugore. Dr. Fauci tha se nuk ishte i befasuar, kalifornezët nuk duhet të mendojnë se kjo është diçka e papritur, është diçka që pritet. Fauci ndau të rejat e fundit që dihen për llojin e ri të virusit. Lloji i ri është në gjendje të ngjitet më mirë në receptorët e qelizave dhe për këtë arsye transmetohet më lehtë. Nuk ka asnjë tregues sa i ri virulencën. Dhe me virulencë duhet të them aftësinë për të sëmurë ose për të vrarë. Pra nuk është më i fort në të drejtim përveç kësaj, nuk duhet se i shmanget mbrojtjes në antitrupat qëndësira nga vaksina. Në Shtetet e Bashkuara regjistrohen në rreth 250.000 raste të reja me COVID. Numri personave të vdekur me COVID-19 në SHPA është rritur në 354.321 për të cilave rreth 3.473 kanë humbur jetën 24 orë të fundit, Shtetet e Bashkuara mbeten vendi me numrin më të lartë raste të konfirmuara të viktimave. Të dhënat në faqe internetit të World Ometer tregojnë se 24 orë të fundit numri të infektuarve me koronavirus në Shtetet e Bashkuara është rritur në 236.562 veta, duke e quar numrin e përgjithshëm në 20.462.501, ndërsa në barë vendin ka të shëruar mbi 12 milion të efektuar, ndërsa numri testeve ka shkuar në 253.6 milion. Aktualisht, shteti Kalifornis është më i goditur në Shtetet e Bashkuara me 2.3 milion raset konfirmuar, ndërko që numri më i lartë i vdekjeve është regjistruar në New York me 78.007 viktima. Pas Shtetet e Bashkuara, numri më të madh të infektuar ka regjistruar India me 10.29 milion raste dhe Brazili me 7.67 milion raste. Viti që po lënë ka qenë pas me shumë sfida dhe për organizatën tonë në të gjithë individet të drejtuesja e kësaj organizate. Me gjithë falë dhe voçmërisë e personalizmit të poshtë drejtues të organizatës, falë në përshtetjes e miqve dhe dashamirësve në misionin tonë, organizata shqiptar-amerikane të dy gjuhë dhe kultura paralele në New York ka përmbushur disa arritje duke bërë vitin 2020 edhe një vit të suksesshëm në rrugën e saj. Në muajin shkurt në festimin masiv dhe cilësor, fëmijët shqiptar festuan ditën ndërkombëtare të gjuhës anëtare e shpallur nga UNESCO, qysh në vitin 1999, kjo datë do me thënë se për shqiptarët u festua për herë të parë nga shqiptarët në New York. Festimet u shoqëruan me një koncert të bukur, festimet nga fëmijët e shkollës shqipe Children's of Eagle që operon në disa klasa në Westchester County dhe në Bronx. Children of Eagle u nderuan me proklamanderi nga Zoti Margjona, kryeqytetar në qytetin New Yorkut, si dhe nga dy ligjvënësit Vedat Gashi dhe David Tubiolo nga Westchester Board of Educators. Një situatë e re është shkaktuar nga pandemia që është në muajin prill, mësuesit e shkollës Children's of Eagle transferuan klasat dhe mësimin online në platformën Google Classroom, platforme e cila përdoret në të gjitha shkollat publike të New Yorkut. Ndërsa në fillimin e vitit të ri shkollor, fëmijët tanë ndjekin programin në shkollën shqipe dhe fizikisht dhe online, fëmijët që ndjekin programin fizikisht në klasë, mbledhen tek Selia Federatës Pashqiptare, Vatra. Mark Dedvukaj, 20 vite punë për shqiptarët dhe një jetë të tërë për shkencën. Me dy prindër shqiptar, njëri nga Shkodra dhe një nga Malizi, Mark Jak Dedvukaj, është një histori suksesi që nuk duhet të humbur. Ka 50 vite që jeton në Kanada, që është nga vitin 1969, ku tashmë ka dhe dëshmuar suksesin e tij në shkencë dhe jo vetëm. Kam 50 vite që jetoj dhe veproj në Kanada, kam lidhje familjare me erojnë kontar dhe Gjë Lullin dhe Tvukaj. Pasioni, kuriositeti, edukimi im në shkencë filluan në moshën të hershme, me kalimin e viteve studime të përfshinë në fusha të ndryshme, si në histori, filozofi, fizikë, matematikë, inxhinieri, mekanikë dhe politikë. Deri tash kanë votuar, ndërtuar dhe prezantuar shpikje të ndryshme shkencore të mbështetura në aplikacione matematikore. Termi evolucionit që kishte munguar përfaqësimi matematikor në dhjetor të vitit 99 votova dy artikuj shkencor në mars të 2020 mora çmimin Certificate of Merit Awards for Publication with Journal of American Academic Research, JAAR. Ai bërish ato shkenca gabime në ligjet e vëzhgimit dhe simetrikën e teorisë së kohës, e cila shpjegon se si kohë dhe evolucioni bashkëtojnë së bashku dhe ndajnë dimensioni e katërt. Kam qenë shumë i vogël, kur jam shpërngullu në Kanada dhe kam pasur vështirësi me gjuhën shqipe. Kështu fillova të mësoj në vitin 97
në kohën kur do fillova të ndihmoj emigrantët shqiptarë në rregullimin e dokumenteve të gjitha të tjera që ndihmon leqë drejtimin e tyre në Kanada. Në fillimet e mia në 14 raste u fituan me njërë me ndërhyrjen time shërbimin, ka qenë vetëm për fundet të mirë pasi shërbimet e mia nuk i bëja për përfitime financiare. Në vitin 2007 unë prezantova ceremoninë e ngritjes së flamurit shqiptar në komunitetin shqiptar në Ontario në Kanada, që nga ajo ditë e tutje për çdo 28 mendor flamuri shqiptar ngrihet përpara parlamentit kanadez. Ne krenojmë shumë për identifikimin e trashëgimisë dhe origjinës së kulturës sonë shqiptare, shton ai. Qeveria e Kosovës ka miratuar vendimin për dërgimin e kontingjentit të forcës së sigurisë Kosovës FSK në misione jashtë vendit bashkë me gardën ndërkombëtare të Iowa-s. Vendimi mbështetet në memorandum që Qeveria e Republikës Kosovës ka nënshkruar me ambasadën e Shteteve Bashkuara për dërgimin e forcës së sigurisë Kosovës në misione jashtë vendit së bashku me gardën amerikane të shtetit të Iowa-s. Thuhet në njoftimin e FSK-s. Në njoftim thuhet se vendimi do të procedohet për miratim të kuvendit të Kosovës pas miratimit të tij me propozim për tërgimin e kontingjentit të FSK-s në misione në mbështetje të stabilitetit rajonale dhe operacioneve paqëruese në Komandën Qendrore Amerikane. Shoqata Andetare Dibra nga New York ka ndihmuar këtë ditë me 100 tableta nxënësit të shkollës fillore komunale Said Najdenin në qytetin e Dibrës së Madhe, të cilët po mësojnë në kushtet e masave që rekomandohen nga autoritetet për shkak të koronavirusit. Lajmin e ka bërë të ditur në llogarinë e tij në rrjetin social Facebook drejtori i kësaj shkolle Burim Kaziu, i cili ka shprehur falënderim për shoqatën Andetare Dibra për ndihmën e ofruar në këtë kohë të rëndë pandemie. Shfrytëzojmë rastin, falenderojmë shoqatën Andetare Dibra që gjithmonë na ka përkrahur dhe na ka ndihmuar qytetarët e Brandë të rrethin. Falenderojmë të shoqatë kryetarin e saj, dashnor Dashi Miftari, bashkë me bordin drejtues, duke u shprehur mirënjohje dhe falënderim pafund për këtë donacion të vlefshëm për nxënësit tanë. Artisti Raif Hyseni me një album të ri. Këngëtari dhe instrumentisti shqiptar Raif Hyseni ka nxjerrë një album të ri, që ai thotë se është një dhuratë për gjithë dashamirët pas një viti plot sfida të shkaktuar nga COVID-19. Vepra e kompozitorit që për shumë vite është jeton në Shtetet e Bashkuara vjen pas një bashkëpunimi të tij me 28 muzikantë të njohur nga vende të ndryshme të botës. Raif Hyseni thotë në një intervistë se cila këngë është frymëzim nga jeta e tij personale. Çdo kompozim është një lloj mesazhi i përvojës sime, i jetës sime. Pasionon të gjitha ato vende ku kam qenë dhe ku kam pasur një përvojë të ndryshme. E tillë është kompozimi shqiptar në Japoni. Këngëtare Merita Lili thotë se kompozimi shqiptar në Japoni vjen nga përvoja e të shoqit dhe tregoi lidhjen e albumit me jetën personale të bashkëshortit. Është jeta jonë këtu në Amerikë, të gjithë udhimet tona në të gjithë botën si pasoj e këtyre turneve që kemi bërë në të gjithë botën dhe këtë duket se i ka dhënë shtytje Raifit për të krijuar një pjesë për një vend dhe një pjesë nga një vend tjetër ku kemi qenë. Gjithmonë ai ka kujtime si çdo muzikant tjetër dhe i shpreh nëpërmjet notave, thotë Merita Lili. Raif Hyseni thotë se albumi vjen si një dhuratë për të gjithë ata që e pëlqejnë muzikën e tij pas një viti të sfidues nga pandemia të kaluar. Nuk mund ta ndërrojmë, unë gjithmonë jam optimist dhe gjithmonë shpresoj për gjëra të bukura. Unë kam dashur që populli të atar dashve shqiptar të muzikës sime, të muzikës sonë, jo vetëm shqiptare, por gjithë opinioni botor të japë një dhuratë sa do të vogël që të arrojnë viti 2020, ka thënë artisti. Dhe dhe një disa lajme shkurt, ishë presidenti i Feroni Kerit Avdikas Niki që jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka njoftuar se nëna e tij Elfia, 93 vjeç, është shëruar nga koronavirusi. Sipas Krasnikit, ajo është përkushtuar atë dhe çdo ditë lexon lajmet se çfarë ndodh në Kosovë. Nana Elfie e kaloi koronavirusin pas nevojë për ndihmën e mjekut. Tani është 93 vjeçare, ajo po dëgjon lajmet në Kosovë. Në fotografinë që ju po shihni, ulëmtuesit e Qendrës Kombëtare të Kërkimit të Nanoteknologjisë UNAN në Turqi kanë në Universitetin e Bilkentit kanë zhvilluar një sistem diagnostikimi të bazuar në nanoteknologji që të mësoj diagnostikimin e COVID-19 për 10 sekonda me 99% efektiv pa pasur nevojë të përdoret shtupa duke përdorur nanoteknologji. Pasi COVID-i është më i vogël se sa nanoteknologjia. Joe Biden dhe Dua Lipa janë të vetmi njerëz që patën një vitë mbarë, ka thënë me shaka Jimmy Kimmel muajin e kaluar gjatë emisionit të tij, po të gjithë bien dakord për këtë batutë, po ashtu dhe Kylie Minogue, e cila ka realizuar një remix të Real Groove në këngën e tretë të albumit të saj të dalë së fundi me Dua Lipa. Kënga origjinale është e zhanrit disco pop,
teksa remixi vjen më ritmik e shton disa instrumentet, sigurisht e shtohet edhe vokali i duas. Me albumin e saj të dytë, Future Nostalgia, të cilin Rolling Stone e rëndit në 5 albumet më të mirë të 2020-s, këngëtare shqiptare, kosovare, shihet si pasardhja reale e Minogue. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, këtu po ndajemi në edicionin e parë i këtij viti, duke ju uruar edhe një herë vit të ri të mbar. Natën e mirë.